Pas përfundimit të provimit të parë të maturës shtetërore në gjuhën e huaj, maturantët treguan se vështirësia e pyetjeve ishte mesatare dhe se shumica prej tyre ishin darë të kënaqur me strukturën e provimit. Super great. Kam dashur shumë mirë. Anglisht, anglisht po. Po, gjithmonë. Po, po, jam përgatitur shumë. Shumë në rregull ishte. Ja. Ja, ishte nivel B2, u bate, në regull. Shumë i lehtë, ashtu si por, dhe më thonë, jo dhe në tjetër ko me kënë shumë stresus. Super mirë, gjo në kontrol. Kishte pak, si s'na lanin me kupiu as kërë gjo, ishte e repsi shumë. Ka pas të regull, për janë pëlqe edhe kja gjo. Të mësu për gjë dit, jam e gjana, pa nuk dhëtë mi marrë me stres, e pa i marrë me stres në kja vle. Provimi i dytë shtetëror është ai i gjuhës shqipe në datën 7 qershor. 1620 maturantët u ndanë në 7 struktura të ndryshme, të cilët u survejuan nga mbi 100 administrator.